E kuptoni ju se çaj jahti ka ardhur sot Durrës apo se kuptoni më? Sot jam në port dhe dua t'ju tregoj pak të jahtin gjigantu. Dhe është një super jaht që unë se kam parë ndonjëherë në jetën time. Kështu që nëse doni që t'ju fus pak, shikoni se çfarë bëhet brenda dhe të ndoroni pak se si e bën jetën të pasurit. Rini 2 sekonda se do të çoj brenda. Kam përshtypjen se ky që ka jahti më i bukur në botë. Unë normalisht kam marrë për punë. Kam marrë aparatin më të mirë që ekziston në botë dhe fati im që e kam dorë. Dhe dua t'ju tregoj pak jacuzzin këtu mbrapa. Kjo është një nga ato videot që mezi po e bëj sepse e di që hyra me mend dhe më duket po ngel pa mend. Dua t'ju tregoj 2 sekonda ambientet e brendshme. Janë fantastike, po unë nuk do flas që të shihoni vetë o pamje. Që ta dini ju, unë sot jam në një jaht dhe ai është jo një varg krahasore dhe është një nga ato vende ku sapo hypën e kupton me njëherë që realiteti i përditshëm sapo mbeti diku në breg. Që në momentin e parë që hym brenda, të kap ajo ndjesia e çuditshme, sikur përshkel në një botë tjetër, ku gjithçka është shumë më e qetë, më e ngadaltë dhe shumë e komode. Këtu ti nuk dëgjon kurrë makinash, nuk dëgjon lajme, nuk dëgjon halle, por vetëm detin, erën dhe atë qetësinë që të bën të mendosh se ndoshta jeta duhet të ishte pak më e mirë me ty. Që ta dini ju, këtë jaht në Shqipëri e ka sjell direkt nga Monaco, një vajzë shqiptare që quhet Silvia Dedja. Kërkojeni në Instagram me emrin Super Yacht Girl dhe prenotoni pushimet tuaja sepse do jenë parallore. Sot e kuptova përse të pasurit e duan gjithmonë luksin, por mua më duhet të them në Tiranë se kam shumë punë. Kaq ishte video për sot, shihej prap nesër.